e pastër. Përzierja e ingredienteve të fuqishëm natyral, vitaminave dhe antioksidanteve në vend të përbërësve të zakonshëm si sulfatet, parabeni dhe silikonet. Produktet tona adresojnë shqetësimet e klientëve tanë duke krijuar kështu një bazë të shëndetshme për një flokë dhe lëkur të ushqyer dhe të shëndetshme. Kam ndjekur studimet e larta në Tiranë, e më tej kam shkuar në Londër për të ndjekur specializim për sa i përket skincare dhe haircare formulas, duke u rikthyer përsëri në vendin tim për të hapur biznesin dhe për të ndjekur ëndrat e mia. Sot kompania ime bashkëpunon me 3 kimist shumë të afirmuar në Europë. Një tjetër hap i rëndësishëm është pjesëmarrja në rrjetin e Invest. Gjithmonë ndiqni ëndrat tuaja dhe mos u ndalni përpara asnjë pengese gjatë rrugës. Unë kam filluar biznesin tim me 2000 lekë të reja dhe pse të gjithë më thonin se nuk mundet t'ia dilja sepse isha shumë e vogël dhe sepse nuk mund të shisja dot aq shumë, nuk u ndala përballë asnjë barriere. Kështu që të gjithë ju ndiqni ëndrat tuaja dhe mos u ndalni përpara asnjë vështirësie. Një këshill, asnjëherë mos hapni një biznes vetëm për të patur të ardhurat materiale.